Menaxhimi I mbetjeve urbane dhe inerte vjen të mbetet një problem pas zgjidhje. U mjaftuan me ndërtimin që lidh rrugën tepe ajasëm, që me pas institucionet përgjithse ta lënë në harres këtë segment, ndër investimet më të fundit infrastrukturore në Shkodër. Çdo ditë në këtë rrugë hidhen tonelata mbeturinash dhe inertesh të ndryshme. Pamjet flasin qartë se si apelet ndaj institucioneve vijojnë të bien në vesh të shurdhët, sepse gjendja sa vjen rëndohet. Persona të ndryshëm shkarkojnë sistematikisht dhëra, mbetje të ngurta apo materiale të tjera ndërtimi në këtë zonë, duke sjellë një skandal. Edhe pse në disa raste ka patur premtime se persona që ndodhin në ambientin duke hedhur inerte do të ndëshkohen me masa administrative job, sporadike kanë qenë rastet kur personat e papërgjegjshëm janë përballur me ligjin. Statistikat për Shkodrën janë të frikshme, sipas studimeve në një vit në natyrë, derdhen rreth 600 tonë meturina.